For sånn det ikke. Vi har møtt dem under rådets når London er historisk stat. Klinisk stedet ved nasjonale nummer Macedoni. Bosnia-Herzegovina og Malisien. Resultatet er të nëzanit. Por caktuar në rolin e intelektualeve Macedonas në nëzitjen e ndjenjes kombëtare. Por shkruar me fjalët e tekstit organizimin e jetës në Malin e Zi. Identifikon anët negative dhe pozitive të aneksimit të territorëve të Bosnjë-Hercegovinës. Fjalë kyçe, pushtet fetar, shtetëror, popullsi, reformat e pjesët të dytë, aliantët, organizimin shtetëror. Macedonia dhe Bosnjë-Hercegovinë, njohë si shteti pavarë nga Kongresi Berlin në 1878. Ndodhi në përgjithim rrugës që rritë të verion me jugën dhe lindin me perëndimin. Kishte rëndësi strategjike për ekonominë, përbërën nga popull të përzier. Popullsia ishte një përzierje e madhe, bërin pjesë shqiptar, serb, bulgar, grek e tjerë. Në këtë territor, ndodheshin interes, ndeshëshin më falë interesat e shteteve balkanike me fuqi të mëdha, për të fituar ndikimin e tyre, këto të fundit përdorin kishën dhe shkollën. Popullsia Maqedonase kërkon të shkëputej nga perandoria osmane, do të shkëputej edhe nga ndikimi serb, bulgar dhe grek. U kryuan qeta të armatosura, të cilat luftonin për liri pavarësi dhe për krimin e shtetit Maqedonas. Maqedonia nuk mundi të kryon të shtetin e vetë të pavarur deri në luftën e parë botërore. Ndërsa Bosnjë-Hercegovina u shkëput nga perandoria osmane që në vitin 1878. Kjo situatë vazhdoi deri në luftën e parë botërore. Malizi, pjesë e prandërisë osmane, ishte pjesë e prandërisë osmane këto, popullsia të bërë nga 36 fise të vendosura në 220 fshatra, pjesë i Cetinës, Vladika, që Vladika do të thotë në gjuhën slave, sundimtar, pushtetar. Mbante pushtetin fetar dhe shtetror. Vendi drejtuaj nga një kod ligjesh që mbështetej në zakonet e traditat. Aleat ishin Rusia dhe Austria. Reforma të bën ka Pietri i dytë, Njegosh dhe Danilo dy. Pietri i dytë, Njegosh formoi një shtet të rregullt, krijoi senatin, zhvilloi arsimin dhe kulturën, themeloi shtypshkollën e parë. Danilo ndau fen nga shteti, krijoi ushtrinë të rregullt, nxori kodet të reja, garantoi barazia e qytetarëve para ligjit, mbroi prona private. Në vitin 1878, Kongresi Berlinit njohë shtetin e pavarur Malazez, organizimi i të cili përfundoi në kohën e sundimit të princit Nikola Petrovich, që të shoqë 1860-1918. Tu kemi një përmbledhje të shkurtër të temës, të cilën ju do t'a lexoni ato në tekstin tuaj në faqen 132 dhe në faqen 133. Pastaj do të realizoni një përsëritje të temave të marra gjatë periudhës së tretë. Sepse në orën e ardhshme do të zhvillojmë kuicin e radhës për këto tema.